Ja. Në që fjalët prej Duralde. Këto nuk janë fjalë t'rasti. Këto vinë pej rrugë pej netve. Pa gjumë pi ditë që të thyejnë e prap. Nuk nalem se Duralde nuk din me u nal. 100% fokus në rrugën që e ka nis vet. A e din, edhe një tjetër kur ti e din se je atër je. Edhe kur je i bindun se je atër, askush nuk mundet me t'ndal, a e din. Edhe këtë gjithë s'ka varet pej psikologjisë në koke, se beteja e pa nuk o me botën, po me vetën. Vlla, ki kujdes se varet shumë qfare filmi po e shtin në koke. Edhe varet qfare filmi po e lëshon me u lujt në jetën tande. Është veç qfare filmi don me jetu ti, se kejto psikologji në koke. Shumë njerës folin e thojnë film në kry, po kujdes qfare filmi vjon vetës, se kur i 100% i bindu 100% për kush nuk mundet me t'ndal. Durajlel e din që rruga është e gjatë, po ment jo në ven, nuk ka forë që e thyja që është shkru mrena në shpirt. Njerës folin i dhe tërë ndi, po veprat folin i dhe tërë ma shumë. Kur bota që të rëzue më ta keshin e të thojnë mo mos provo, po ti e din që luanit nuk i han, nëse delja nuk e kupton atë film që Durajlde kanë kry. Ki kujdes, ki kujdes, kur dikush është 100% i bindun edhe ka atë film në krye, se ai nuk e sheh humbjen, ai veç e sheh rrugën deri në fund pa kthim. Durajle, nuk e njeh fjalën dorezim, se kjo lojë është pa e madhe se një jetë 10 vjet. Kjo është për kejt jetën 100% rrugën tone. Kur ti e din se je atëherë je, edhe kur je i bindun se je atëherë, fjala jote peshon ma shumë se zhurma e tanve rrëth teje. Nuk ka randesi kush t'beson nëse ti e ke besimin ven. Durajl është një që ka me mbet ndrit kur dritat fiken për tjerët. Gjithçka fillon me një aty ku lindi ideja, aty ku rritet forca. Nëse e ushqen drejt, ajo bëhet realitet e nuk ka kush që e ndal. Shi filmin tan vlla, mos e këshyro filmin e huaj, se mbetesh në rreshtin e parë t'kinemas. E Durajl është vet në sken duke e shkru skenarin me hapat e vet. Ai nuk e njeh kthimin mbrapa, ai njeh veç për para. Dhe kur rruga është e vështirë, ai jet si me pas zjarr mrena, nuk e fik era, nuk e nal stuhia, se dim se ka nis. Një dhe dy hapa, një dhe tre hapa, se cili 100% i sigur. Edhe në fund kur kejt e shtin e askush nuk pret asgja, hajde ndrit se ka besu në vetën kur tjerët kanë dyshu. Durajlede ka fitu betejen kryon dhe pa fillu në rrug, se kur ti e din se je atëherë je 100% pa asnjë dyshim. Edhe nëse rruga ka 25 kthesa, ti mos u nal, se filmi që Durajl Dhe po e lëshon nuk ka fund, 100% fitore. Kejto psikologji vlla, kejto në koke. Nëse ti thu munësh, ti munësh. Një dhe te rrëzove, një dhe te një herë qu me ftyr ka djeli. Ki kujdes, ki kujdes, fare filmi vlon vete, se ajo bohet pasqyre jetës tande. Durajlët nuk vet kërken, ndaj veç mera që i takon 100%, se bota o e atyne që guxojnë me pas një film t'man krye, me lujt atë film deri në sekondën e fundit pa u dridh dora. Kjo është këshilla prej rruge, prej netve pa gjumë, prej Durajlde. Filmi jam, filmi jot, psikologjia jote 100% Durajlet, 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 Durajlet. 100% Durajlet, Durajlet, Durajlet.